Fala, opozicie nu a sta. La opozicie nu a domnul. 1 milion. 1 milion. Opozicie nu a sta. Aroje, nu trebuie tot. Asta e Tirana. Asta e Indai Parlamentit opozitor. Aroje. Eu e o reform, duam me opozitor, eu me mri. O Bert. Hai pictură. Vetëm kamerën. Po, dalë. Vetëm kamerën. Po, hadi ti më të më vlarë, tani të ndërtojmë.